Jam sot për të denoncuar para shqiptarëve kopshtin e ri privat, minjerën e Floririt të familjes Rama, apo akshin me një emër të ri, Albanian Digital Solution. E gjithë mafia, ma një shënim, e kam për gazetarë, po të dur, e gjithë mafia e IT-s e ka në emërtimin e kompanisë fjalën solution. Të gjitha kompanit, me solution janë një 35 kompani. Pas ngritjes për ngritjen e ADS-s, minjerës Floririt e Dirams, nuk ka një vendim të Këshillit Ministrave, i cili do të pasyron të qartë kompetencat e këtij institucioni. Është një mënyrë e gjetur për të kanalizuar fondet drejt kompanive të Baxhos apo Kunatit të lindës së Surrelit. Pa asnjë mekanizëm kontrolli, si në rastin e kompanisë Kajo, të famozit Kajo. Vetëm se këtu skandali duket se thellohet shumë më tepër. Si të thamë më lartë, për ADS-n nuk ka asnjë ligj dhe asnjë vendim qeverie që të përcaktojë dhurmëtarinë e saj. Të gjitha janë lënë në dorë aksionerit kryesor të saj, akshit të lindave famoze, famzeza, të themi, më mirë. I vetmi VKM për këtë qëllim është ai datës 20 maj 2026, i cili flet për miratimin e fondit për 7 milion eurosh në favor të Albanian Digital Solution, ADS. Ky vendim ka ardhur rreth 15 ditë pas regjistrimit të kompanisë në kompanisë shtetërore në QKB. Ajo që bie në sy është se është kjo. VKM-ja nuk përcakton objektin e veprimtarisë. Nuk krijon vetë shoqërinë. Nuk miraton statutin. Nuk përcakton kompetencat. Nuk shpjegon marrëdhënien me akshin. Asgjë. Nuk përcakton modelin e kontrollit. Kush do e kontrollojë? Si? Nuk sqaron regjimin e prokurimeve. Dhe çka është më e rëndësishme, nuk shpjegon pse nevojitet kompania. E kuptoni pra që është krijuar një monstër për të vjedhur në mënyrë të pandalshme. E kuptoni? Një vendim që s'flet asnjë për këto përcaktime, por vetëm t'i dhurojmë 7 milion euro. Ku është bazuar Rama për të ngritur një shoqëri të tillë? Pyetje shumë e drejtë kjo.
Si mund të ngrinte Edvin Balluku një kompani pa asnjë bazë ligjore? Këto janë ndryshimet që u bën në ligjin 43-23 dhe përkatësisht në 23.1 dhe 24.1 për ushtrimin e funksioneve operative të zhvillimit, administrimit dhe mirëmbajtjes së sistemeve TIC. Akshi thot mund të krijoj pjesë ose të bashkëpunoj me shoqëri aksionere ku shteti zotron të paktën 51% të aksioneve, si dhe t'u kaloj atyre në administrim sisteme, platforma ose infrastrukturë TIC, ose të ngarkoj për zhvillime dhe operimin e tyre nga fillimi. Në çdo rast, kompetencat rregullatore, autoriteti publik dhe përgjegjësia institucionale mbeten tek Akshi. Ndryshimet ligjore janë, dëgjoni tani, është gjë shumë e fortë, janë propozuar me 11 shkurt nga deputeti Erion Xhepi, Erion Male. Keni paju një deputet nërë për sipër të propozoj se s'ka qeveri, se s'ka asgjë, amendime me implikacionet të thella financiare, transparente, gjithanshme. Dhe me qenë se vjen, me qenë se mbron interesat e klanit Surrelit, votohet shëmbylltas. Në vend se t'hive, pasi konsult, pasi gjë, shikoni se çfarë çmendurie, nuk ndalen para asgjëre për të vjedhur. Por me gjithë të, krijimi i kompanisë përderisa janë përdorur fondet publike, 7 milion euro, duhet të shoqërohej së paku me një vendim të Këshillit të Ministrave. Por Edi Rama don të vjedh duke fshehur dorën. Vendimi nuk e bën. Kemi vetëm vendimin për kalimin e fondit, i cili thash nuk thot asgjë për kushtet e mësipërme. Statuti i shoqërisë Neni 4. Shoqëria, dëgjoni, është interesante shumë. Shoqëria brenda kufive që lejojnë legjislacionin fuqi, kryen çdo operacion tregtar dhe financiar që lidhet drejt për drejt ose tërthorazi me objektin e saj. Kjo përfshin gjithashtu hapjen e rrugtarive dhe krijimin e shoqërive të reja, si dhe pjesëmarrjen në kapital në shoqërive tjera brenda dhe jashtë vendit. Kjo pra ka autoritet të veprojë në mënyrë të pavarur, pa patur asnjë bazë ligjore. Kjo kompani shtetërore i lejon vetes përcaktoj pa kufi veprimtarit e saj. Kjo pikë e nenit statutit të kësaj shoqërie është thuajse e njëjtë me nenin 3 dhe është marrë nga statuti i shoqërisë Kajo, së cilës kapitali shtetëror i është dhënë kapitali shtetëror i është dhënë e drejta të kanalizohet tek privatët pa tenderim. E kuptoni ju mënyra që ka gjetë Edi Rama të vjedh tani? Merri këto para mbi çdo diku bankat offshore. Kjo është thënë monstruozitetet, pa imagjinueshme. Pare shtetit, pare takspaguesve, jashtë tenderave. Por a marrë rastin Kajo, firmën e hidhte kryeministrit për firmat që do të ishin partnere, ndërsa në rastin e Akshit, ky vendimi mbetet tërësisht në dorë aksionerit kryesor, famziut Igli,
Igli Tafani, ish shef mafioz i sibersekurites, i implikuar gjerë në vesh me Ergysh Agasin, Ermal Beqirin, lindat e Akshit dhe Surrelit. Pjesa më e rëndësishme juridikisht është shprehja drejt për drejt ose tërthorazi me objektin e saj, pranë të gjitha mënyrat. Drejt për drejt ose tërthorazi i hiqet çdo kufi vjedhjes me këtë kompani. Kjo jep hapësirë shumë të gjerë interpretimi i administratës së kompanisë për të justifikuar aktivitetet të ndryshme si të lidhura me objektin. Në rast të një kompanie shtetërore, kjo mund të ketë pasoja të rëndësishme sepse lejon zgjerim të madh të aktivitet ekonomik. Mund të përdoret për krijim filialesh apo transferim fondesh si thash më sipër. Mund të krijojë struktura paralele investimi, rrit nevojën për kontroll, auditim dhe transparencë publik. Në mungesë kontrolli mund të përdoret për favorizime, PPP-ra, ortakri ose devim fondesh. Pra, ajo drejt për drejt apo tërthoras është porosia e Edi Ramës që të vjedhin gjitha mënyrat me çdo kusht dhe pa asnjë lloj kufizimi. Çfarë efekti zinxhir sjell një praktikë e tillë, në praktikë një klauzolë e tillë. Një klauzolë e tillë mund të krijojë hapësirë për favorizime me abuzime nëse nuk ka kontroll të fortë institucional, transparencë dhe procedura të qarta. 1. Krijimi filiale ose kompanive të lidhura ku kontratat kalojnë pa transparencë fare. 2. Investime në kompani private partnere me kushte jo të favorshme për shtetin, sigurisht. Dhënje kontratash ndaj subjekteve të afërta me drejtues apo politikbërës, nuk të lëshojnë klani Surrel dhe klani më mafioz në Europë. Nuk të rriqet. Përdorimi formulimit 4. Përdorimi formulimit lidhë tërthorazi me objektin për të justifikuar aktivitetet që normalisht nuk do miratoshin kur. Transferim fondesh, asetesh ose shërbimesh midis kompanive të lidhura për të shmangur kontrollin publik. 6. Përdorimin nën kontraktorëve të paracaktuar. 7. Fryrje kostosh përmes zinxhirit të kompanive partnere. 8. Hyrje në ortakri ku shteti merr risku ndërsa privati ndërsa klani Rama merr parat. 9. Shmangje procedurave të prokurimit përmes strukturave bi ose investimeve ndërmjetme. Në kompani me kapital shtetëror rreziku rritet kur bordet janë politike dhe i tillë është ky bordi i kësaj ku një ish zëvendës kryeministre e qeverisë famzez të partisë së krimit kryeson bordin politik të saj. Pra Edi Rama e ka menduar mirë se çfarë do bëjë me Akshin. Albanian Digital Solution do menaxhojë gjithë infrastrukturën e këtij shteti. Përfshi databazat kryesore, si dhe do të garantojë sigurinë kibernetike. Për këtë, ajo do të prokurojë mallra dhe shërbime. Pra, më shumë, aktet themelimit kompanisë i japin asaj të drejtë që jo vetëm të bashkëpunojë me privat, por të krijojë dhe kompani në bashkëpunim me privatët pothuajse pa asnjë kufizim. Dokumentet e ADS janë thuajse identike me ato të Kajos dhe këto dokumente lejojnë që ADS në fushën e teknologjisë të krijojë të njëjtën skemë që krijoi Kajo në fushën e mbrojtjes. Krijoi kompani me kapital shtetëror, kompania nuk ka bërë gjë tjetër veç se krijoi kompani të tjera me privat, siç është Ronifet. Këto kompani të krijuara me privat marrin monopolin në fushën e veprimit. Mbetet për të parë nëse ADS do krijojë kompani me privat, dhe kjo është e sigurt, përgjasat janë
të përsëritet skema e Kajos, duke zhveshur kështu akshin nga procesi i prokurimit publik, por dhe duke shmangur njëkohësisht ligjin për prokurimin publik dhe ligjin për prokurimet në fushën e teknologjisë. Faktikisht, pra, ADS-ja është një kompani mbi ligjet. Një lloj siç është Edi Rama me Lubi Ballukun dhe lindat e tij, i cili në vendime shkatrimtare për shtetin ligjor mori përsi për të mbrojë Lubin, pavarësisht se aferat e saj ngjiteshin në 36 vite burg. Rama pra me këtë sistem po rikrijon de facto dhe de jure minjerën e tij të Floridit apo kopshtin privat. A do je Ermal Beqiraj apo Ergysh Agasi pas këtyre skemave apo dëgjendën të tjerë, apo gjithçka do krijohet me urdhër të Ramës, kjo mbetet për tu parë. Rama në këtë rast ka krijuar një artific ligjore që ja le të gjithë përgjegjësinë Iglit Afanit. Dhe pastaj do vit na thotë që edhe ai Gjori banon në shtëpi me qera, nuk ka as makinë, nuk ka as patent, është një lloj si Mirlinda e Përglir. Një mafioze e kategorisë më të lartë. Ajo çka është më e rëndësishme është se kemi të bëjmë me një formë të re korrupsioni të shpikur nga Edi Rama, e cila tashmë ka filluar me kompani paralele që zhveshin institucionet nga kompetencat, fondet apo prokurimet publike dhe ja kalojnë njerëzve të lidhur me Edi Ramën. ADS-ja është pra modeli i korrupsionit absolut, produkt i korrupsionit absolut, mbi ligjin, mbi çdo gjë kriter që krijohet në mënyrë që familja pa ngopur, Rama të vazhdoj të transferoj në kontot offshore qindra e qindra milion euro të tjera. Faleminderit. Zoti Berisha, duke marrë parasysh deklaratën e kreut të SPAK-ut, Klodian Braho, se lufta kundër krimit dhe korrupsionit nuk mund të luftohet vetëm nga një institucion i vetëm, një deklaratë që e dha ditën e sotme, por duhet një bashkëpunim mes institucioneve të tjera dhe nga ana tjetër forcimin e kushteve të i barë lidhur në këtë aspekt, pra për luftën kundër korrupsionit. A mendoni se kjo do t'jetë kushtet e i barë, pra do t'jetë një provë e re për drejtësinë tashmë të drejtuar për SPAK-un, në këtë rast të drejtuar nga Klodian Braho, për një luftë më intensive kundër korrupsionit deri në nivelin e zyrtarëve të lartë? Faleminderit. Në një aspekt, kur ekzekutivi i shpall haptas luft institucionit të akuzës, lufta kundër korrupsionit bëhet e pamundur. Në ç'kuptim? Në qoftë se kreu nuk goditet, goditja e gjymtyrëve periferik nuk e kërcënon sistemin, përkundrazi e bën atë dhe më agresiv. Dhe ne jemi para faktit të paparë në historinë e Shqipërisë. Por herë të parë kjo mazhorancë krimi nuk heq imunitetet. Dhe nuk heq imunitetet vetëm ato të lidhura me Edi Ramën. I lidi shpitari të Sajmir Tahirit. Mos e harroni. Mandatin e arrestit Sajmir Tahirit e solli antimafia italiane, bazuar në të gjitha përgjimet, bashkëpunimin e tij me klanin Habilaj. Ashtu
Dhe Edi Rama sulmoi egërësisht prokurorët dhe nuk i hoqi imunitetin. Pse? Sepse Sajmir Tahiri si ministri i drogës kishte zbatur realisht, jemi sinqert, këtë nuk do ta lehtësoja, por në politikën e kanabizimit ai kishte zbatur pik për pik urdhrat e Edi Ramës. Ndofta në mbledhjen e qeverisë, ndofta, nuk mund të them me siguri, edhe ka kundërshtuar kanabizimin. Por Edi Rama ja ka imponuar dhe ndaj Edi Rama nuk i hoqi imunitetin sepse kishte frikë se ja plaste dhe dërgoj gaz, famozin, gaz demin, nuk e njifti atë, ai është një person, një eminenc gri në Partinë Socialiste, është njeriu i të gjitha pazareve dhe i dërgoj gazdemin me të gjitha joshjet dhe kërcënimet që mos ta çilte gojën. Dhe në fund, pazari i tyre ishte që nuk do hiqe imuniteti. Kjo është e vërteta. E dorëzojnë vetë pas kaq kohë tjerë është punë tjetër, po ai nuk ja hoqi. Nuk ja hoqi imunitetin. Rasti i dytë, akoma më fatal, është rasti i Lubis. Të gjitha sot në Europë nuk ka njeri, edhe miqtë e Edi Ramës, që nuk e besojnë se prapadoses Balluku është Edi Rama. Në të gjitha analizat që janë bërë, ka dalë se aty është çështje parash dhe çështje tjera janë të paransishme. Janë bërë analizat shumë llojta në qendrat e politikbërës dhe vendimmarrjeve. Edi Rama del 100% i implikuar në dosjen Balluku. Qëndrimi i tij ndaj asaj kërkese, rrjeshtimi i tij i detyruar nga Lubi Balluku, edhe sot, është Lubia që e kontrollon atë. Po, absolutisht. Ja u them shqiptarë me përgjegjësi të plotë. Ajo sot në Parti Socialiste është po aq e fuqishme sa që ishte kur që Zelensky kryeministër. Ajo sot në qeveri është po aq ajo faktikisht është kryeministri i hije sot. Është kryeministri i hije. E cila lëviz të gjitha fiet. Po, dhe Edi Rama ka fobi tani që ta dini. Tani po vur nga lubofobia. Absolutisht po. E morën për pranit policisë, e zvarritën si kur të mos ishte njeri në Zvërnec, dhe ky kthehet të thot, mund ma ketë bërë Lubia këtë. Po ju them unë, sepse atë komisarin e Vlorës se kishte emëruar ajo. E kuptoni ju? S'ka që po. Është sklavi saj, se ka 25 vjetë që ajo është noterja vjellit të tij. Edhe ajo e hedh nere dira me 100 herë. 100 herë. Kjo është e vërteta. Imagjino, se mund ma këtë bërë, ajo këtë punë. Edhe pra dhe u shkarkuaj me njerë si lubist. Pra, thënja e... Po ka i gjë, prit se kam një problem këtu. SPAKu vazhdojnë të jetë një organ politik.
nga 43 dosje të dokumentuara, jo në shumë, po që janë të finalizuara, që ata kanë shqyrtuar për krim elektoral, kanë çuar në gjykatë vetëm një. Mbyllin masivisht organ i shtypjes së pluralizmit politik. Pra, në qoftë se qeveria nuk çon dosje, opozita çon dosje aty. Dhe ata dosje opozitës kanë të merë t'i prekin, se u thot partia. Pra, kanë ata problemet thellat brendshme aty. Pa jo qëndro. Unë nuk është e pa imagjinueshme që të kesh 253 mandat, e di asnjë bos mafje nuk arrestohet në Shqipëri. Asnjë. Të gjithë arrestohen kur dalin në përbot. Po si gjën tjerë të kaq kollaj? Dhe si gjën do të ne në tokën tonë? Sepse njoftojmë tikën. Shqirebus aty, prokuroria thot i njofton policia, policia thot jo, i njoftojnë të dy, nga të dyja palët ka lik. Kjo është e provur, është shumë e provur. Natyrisht, ndofta më shumë policia, nuk mund të them. Por kjo është, ka të vërteta aty. Një koment në lidhje me vendimin e gjykatës kushtetuese dje, cila rrëzoi kërkesën tuaj për ngritjen e komisionit hetimor për çështjen me Gonigal, ndërsa i ka hapur rrugë ngritjes komisionit për zgjedhje. Zbatoj porosinë e Edi Ramës. Të bllokosh hetimin e një skandali të përmasave më të mëdha ndërkombëtare, de facto rekrutimin me korupcion të njeriut më të rëndësishëm të kundër inteligjencës së FBI-t dhe përdorimin e tij kundër opozitës, kryen ose merr një vendim më të papërgjegjshëm që mund të marrësh. Do ishte interesi më i madh i shqiptarëve dhe partnerëve tanë. Zbardhja e plot e atij super skandali. Po natyrisht, në atë vendim mund të kenë ndikuar edhe direkt lidhje të gjykatësve me Gonigalin. Edhe ne do ta hetojmë këtë punë. Do ta hetojmë, do e çojmë në Strasburg. Atë vendim ne do e çojmë në Strasburg. Po,